Tom Doshi përgjigjet flak për flak, ju rikim, unë jam njëri u kyç. Tom Doshi është një nga njerëzit më të lakuar në media së fundit për shkak të deklaratës ambasadores ju rikim për të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 25 prillit. Ditën e sotme, Tom Doshi është përgjigjur akuzave të ambasadores Kim duke deklaruar se partia e ti, Partia Social Demokrate, është e vetëmja parti që do të rikthej shpresën në Shqipëri duke i vënvullën kandidimit të ti në zgjedhje. Ndër të tjera, Doshi ka deklaruar se është një mbështetës i madh i Amerikës dhe se korrupsioni në Shqipëri është shqetësimi i tij më i madh. Partia Socialdemokrate është e vetmja forcë që do t'ju kthejë këtë shpresë pasi sipas tij korrupsioni është shqetësim më i madh. Unë jam një mbështetës i Amerikës me punën më të madhe që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shqiptarët është reforma e në drejtësi. Në këtë reformë unë jam njeriu kyç që kjo reformë kaloi në parlament. Partia Socialdemokrate e Shqipërisë do të jetë forcë tretë politike në këtë zgjedhje, ka thënë Doshi. Rikujtojmë se ambasadorja Juri Kim e konsideroi Tom Doshin si një person i përfshirë në korrupsion dhe për këtë arsye nuk është i përshtatshëm për të zgjedhur nga shqiptarët në 25 prill.